S'ka. Kush thot unë jam më i miri, unë s'kam bërë, unë s'ka bërë, ai është më i keqi. Si apo që dole nga kjo rrugë, që shpëtove, që nuk diqe? Fati. Fati. S'është vetëm fati, nuk është vetëm fati. Unë her pas here mendoj që është dhe familja, nuk e di pse kam... Familja nuk kuptohet dhe ke parasysh se ti gjithmonë mundosh që mos shkoje deri në atë pikë. E kupton? Që të ashtu familjen, do me thënë se ishte edhe turpi madh mirë. Nuk vjen nga familje do kudo, kupton? Po. Plus pasaj që kishim edhe njerëz shumë rreth rrotull, shqyqër zoti. Të oqën? Tani më oqën dola dhe vetë një qikse. Ku do vje më? Sigurisht ishim ata majsne që të sakrifikoheshim 7 për drogë, 7 për prostitucion, 7 për një gjë tjetër dhe 2 të venin shkollë të lartë. Unë je isha laj thaj ndirë tel. E bëre për familjen, apo e bëre se fillove të kuptosh më shumë? Që që do vdisje? Që ajo rrugë të tonë në Vareza? Njeriu kupton, por nuk reflekton asnjëherë. Për kuptuar kupton, e kupton, po asnjëherë nuk reflekton. E di që është e keqe, po prap vazhdon. E di që është e keqe, prap vazhdon. Po më shumë për familjen, e ke parasysh, nuk e shumë. Po. Jo prandaj po të pyes. Po, më shumë për familjen, nuk bëhet llaf për familjen 100%. E unë e besoj fortë që njerëzit e bëjnë për familjen, sepse i vjen turp nga familja. Dhe çfarë ty vendoset? Po pse të marrësh qafë, nëse ti ke hyrë një rrugë, pse të marrësh qafë dhe të tjerët, e ke parasysh? Sepse ajo rrugë merr në qafë edhe familjen. Po normal që merr dhe familjen, mund marri shumë njerëz tjerë, kot fare. Kështu që ti ike. Ike ku? Jo, më mbas pasaj jam kthyer prapë në Greqi, kam dhe nder në 94-ën. Nga Greqia jam kthyer në Shqipëri. Shiko, të pyes për një gjë. Është kollajti ikësh kur je mes parave, ke kaq shumë para në duar, parafituro 50.000 euro këtu, 50.000 lireta, po me euro tani. Parafito të kem unë tani në çantë 50.000 euro dhe të them që unë do shkëputem nga kjo rruga. Kush di sa e vështirë duhet të jetë. Si është? Po të ishin të mijat, mas e do isha shkëputur, e kupton? Po të ishin të mijat. E njifja qik më shumë jetën, e dhja qa bëj e ke parasysh. Me plot kuptimin e llafit e njifja qik më shumë jetën. Po duke u nisur në ato lagje të varfra që ti di shumë mirë, po me zemër. Me zemër të bardhë, si që kanë qenë në lagjet e Vlorës, rënja në atë lek të mathe, ke parasysh më shumë i që orientoj se sa i rregulloj. E drejtë. Dhe kjo ndodhi me shumicën e shqiptarëve, rënja befas në lek të mathe që orientoj. Dhe këtë po të thosha, e njëjtaj që mund tjetë me mua sot, që po të kem ka shumë para që do bëj me këto, dhe prandaj mundohem të... Ata mund të bënin Vlorën 10 herë New York, dhe nuk e bën. Qa të temi? Nuk të bëj parat e krimit. Është e vështirë, vën dëm. Do që zgjuarsi kjo punë, dhe ti e treguar i zgjuar. Kështu që është një moment i mirë për të treguar si ike. Ika dal nga dal. Step by step. Largohu që nga kjo, e ke pasysh. Pasaj largon dhe jeta vetë. Njeri vritet, tjetri ikën, tjetri bën, ja këshu janë. Ti nuk e qeni përfshirë në ato që quheshin banda në atë kohë në Vlorë, sepse bandë është fjale madhe, po ato ishin grupe lagje. Po që të thejme përfshirë. Tani tëra ta kanë qenë shokët tanë, miqë tanë, njerëzit tanë, po. Unë asë shqyqër zotin atë kohë nuk kam qenë aty, shu që s'kam qenë i përfshirë në atë kohë, se unë kam qenë në Zvicër, në Gjermani në atë kohë. Po, sepse në 97-ën njerëzit e parave të gomoneve u fuqizuan, krijuan grupet e armatosura, pastaj kështu erdhën dhe gjërat pak nga pak, derisa ata vranë njëri tjetrin. Shiko, Vlora dhe Berati ka qenë krimi më i madh që është bërë në ato dy qytete. Kanë qenë të dy qytete të vjetra me tradita shumë dhe nuk u kuptua fare si ata njerëz kanë vrarë njëri tjetrin. Nuk e di. Jo vetëm vrasjet edhe i kupton njeriu, po prostitucionin që krijuan këto qytete, faktin që shiten motrat e tyre, domethënë, kjo s'do t'ja fal kur. Kjo do të jetë një gjë që asnjëherë s'do ja fal koha. Faktin që ata shiten njerëzit e tyre. Vajzat e motrat e tyre. Zakonisht, do me thënë, Vlora e ka pas qik më me pakic këtë gjë.
Po, Berati ka pasur shumë. Nuk mund të thuash për Vlorën që e ka pasur, po Berati ka pasur jashtëzakonisht shumë, ka qenë gjë shumë e keqe. E kjo gjë nuk u kuptua, si ndodhi, ç'a bën, kush ishin njerëzit që e bën. Koha do t'i sqaroj, do ketë gjithmonë njerëz që do flasin dhe do t'rregojnë çfarë ndodhi në atë qytet që fsheh kaq shumë. Këto kohë, ishin. Mund të thuash nuk mund të gjykosh ke parasysh, po prapa ajo gjë nuk bëhet. Mund të bësh çdo gjë, po prostitucioni është jam e keqe. Çdo gjë tjetër mund ta bësh e ke parasysh, po të bazohesh në lekët e një femre. Është tut në ratë fat. Ti ke në Zvicër, pastaj atje përsëri me këto, në këtë rreth apo pak nga pak duke ikur?